Shteti i Kosovës ende pa një databazë publike për personat e pagjetur. 25 vite pas luftës, shteti i Kosovës ende nuk e ka një databazë të zhvilluar dhe të hapur për publikun në lidhje me personat e zhdukur gjatë luftës së fundit në Kosovë. Ministria e Financave ka një databazë të vetën rreth familjarëve të personave të zhdukur për shkak të pensioneve që shpërndahen, por një e tillë e qasshme për publikun ende nuk ekziston. Të dhënat për personat e pagjetur mungojnë edhe në webfaqen e Qeverisë së Kosovës. Aktualisht, të dhëna rreth personave të pagjetur dhe familjeve të tyre ka organizata Fondi për të Drejtën Humanitare, ndërsa Komisioni Qeveritar për Personat e Zhdukur thotë se një databazë e brendshme ekziston, por për një të unifikuar dhe publike, sipas tyre është duke u punuar. Agjencia e Statistikave të Kosovës të regjistrimin e fundit të popullsisë për herë të parë ka përfshirë si statistik edhe dëmët nga lufta e fundit në Kosovë. Sipas këtyre të dhënave, që përfshin periudhën 28 shkurt 1998, 11 qershor 1999, si pasojë e luftës në Kosovë janë vrarë 11.417 njerëz, janë zhdukur 1.407 persona, janë plagosur 6.682, janë burgosur 3.312, si dhe kanë pësuar torturë, dhunë, pasoja psikologjike 193.765 njerëz. Së fundmi, në dhjetor të vitit 2024, Kosova dhe Serbia përmes përfaqësuesve të tyre në dialog janë pajtuar për zbatim të plot për deklaratën për personat e zhdukur. Kjo deklaratë e përbashkët në mes të dyja shteteve ishte miratuar në maj të vitit 2023 në kuadër të dialogut dhe përmbante zotime si qasje të plot në informacione të besueshme, mes tyre dhe ato me status të klasifikuar, vënje në dispozicion të gjitha dokumenteve me rëndësi për përcaktimin e fatit të personave të zhdukur, si dhe punë të përbashkët përmes një komisioni të kryesuar nga Bashkimi Evropian. Fondi për të Drejtën Humanitare dhe Komisioni Qeveritar japin dy shifra të ndryshme rreth asaj se sa persona aktualisht konsiderohen të zhdukur si pasojë e luftës në Kosovë në vitet 1998-99. Bekim Blakaj, drejtori i organizatës Dega në Kosovë, thotë se sipas publikimit të fundit të organizatës në korrik të 2024-s, në Kosovë konsiderohen ende të zhdukur 1.636 persona. Në këtë shifër të dhënë nga Blakaj, nuk janë përfshirë identifikimi i 3 personave të gjetur, të cilët figuronin të zhdukur nga lufta në Kosovë e që janë rivarosur më 1 korrik dhe 14 tetor në Drenas. Ne kemi publikuar libër kujtimin e Kosovës, edicionin Dinjitet për të zhdukurit, në korrik të këtij viti, dhe në atë libër janë narrativet mbi rrethonat e zhdukjes së 1.636 personave. Pra, në databazën e përbashkët tonë janë 1.636 persona të cilët janë të raportuar si të zhdukur. Rreth 1.200 prej tyre janë shqiptar, janë dikun 415 serb dhe disa dhjetra tjerë janë rom, ashkali, egjiptas dhe pjesëtarë të komuniteteve tjera. Blakaj thotë se kanë qenë të fokusuar vetëm në kategorinë e viktimave që kanë humbur jetën apo janë zhdukur gjatë luftës. Metodologjia ka qenë që ne hulumtues tonë kanë shkuar në terren dhe kanë intervistuar familjarë të viktimave dhe dëshmitarë të okular. Deri me tani janë mbi 20.000 intervista që janë bërë me të mbjetuar, me familjarë apo me dëshmitarë tjerë. Gjithashtu kemi mbledhur edhe dokumentacione tjera nga burimet primare, siç janë gjykatat dhe institucionet tjera. Gjithashtu edhe kemi mbledhur informacione edhe nga organizatat jo qeveritare, vendore apo ndërkombëtare dhe çfarëdo informacioni sekondar që kemi mujt me mbledh e kemi bërë atë. Andin Hoti nga Komisioni Qeveritar për Personat e Zhdukur jep një tjetër shifër nga ajo e Fondit për të Drejtën Humanitare. Aktualisht janë edhe 1.595 persona zhdukur, numër që varion këtë ditë sepse kemi pranuar rezultate tjera të ADN-s. Jo dini që nga lufta e ndalë mbi 6.000 persona të regjistruar, të zhdukur, duke përfshi edhe ata që kanë qenë në burgje të ndryshme të Serbisë që pastaj kanë dalë të gjallë. Hoti thotë se zbardhja e fatit të pagjeturve është një proces kompleks.
Është procesi ndoshta më i ndihshëm aktualisht në Republikën e Kosovës. Është një proces që fatkeqësisht në institucionet e Kosovës nuk është që kanë pas në kompetencë deri në vitin 2018. Ka qenë fillimisht në ICTY, kjo e Hagës, pastaj ka qenë në UNMEK, pastaj ka qenë në EULEX, organizata të ndryshme, KFOR të ndryshëm që kanë operuar në Kosovë, ndërsa pe 2018 është tek ne. Hoti thot se Kosova ka marrë donacion një databazë nga Komisioni Ndërkombëtar të personave të zhdukur, por që nuk është e unifikuar dhe nuk është ende e qasshme për publikun. Nuk është që s'ka qenë një databazë, nuk ka qenë një databazë publike, ka qenë një databazë që ne e quajmë AM-PM, po që nuk ka qenë ndoshta e unifikuar mes institucioneve të tjera të Republikës së Kosovës. Bekim Blakaj nga Fondi për të Drejtën Humanitare e konsideron si dështem që shteti i Kosovës nuk e ka një databazë publike. Mendoj që është një dështim që edhe 25 vjet pas luftës të mos ketë një databazë elektronike apo një software ku mund të futen dhënat mbi të vrarët, të zhdukurit dhe kategoritë tjera të viktimave të luftës. Silvana Marinković, aktiviste e shoqërisë civile nga Graçanica, thotë se edhe pse ka pasur propozime dhe se kapacitetet e shtetit nuk mungojnë, por sipas saj mungon vullneti politik. Predloga ima, znači, pre svega zainteresovanost. Što se tiče kapaciteta, oni ne žele da iskoriste svoj kapacitet, jer dovoljno je to što se zna potencijalna grobna mesta. I to je sasvim dovoljno da se krene od nečega. Znači, oni imaju dovoljno informacije, samo je potrebna politička volja i ovo bi pitanje moglo veoma brzo da se reši. Ahmet Grajçevci, kryetari i Këshillit Koordinues të Familjeve të zhdukurve, ka qenë mjaft kritik karshi institucioneve të Kosovës në lidhje me të dhënat për personat e zhdukur dhe formimin e një databaze. Kosova ende dhe 26 vite përmend nuk e ka një databazë që është turpi i gjithë atyre që punojnë atu dhe marrin rrugë atu, ndërsa sa i përket në mënyrë lokale, do thotë, në për komuna, çdo organizatë ka databazën e vet edhe për të plagosur, edhe për të vrarë, edhe për apo është çaq e vështirë për qeverinë që me i bashku këto organizata lokale dhe mi marrë dhënat? Jo, absolut. Jo, absolut. Absolut. Do të thotë ma përfundimtare e ka Këshilli Koordinues një databazë për gjitha viktimat se sa qeveria e Kosovës. Pse? Aty nuk e kuptoj pse njerëz marrin rruga, zonëve e punës dhe nuk i kryjnë detyrat e shtëpisë. Por ne si duket, çështjen e luftës dhe çështjen e krimeve të luftës kemi marrë në thushën nga fillimi. Kritik ndaj institucioneve është shprehur edhe Bajram Çerkini, një qytetar nga Mitrovica, i cili është shndruar në simbol të personave të pagjetur në Kosovë. Për arsye se nuk janë serioz me qitë tamon që duhet me shku në për regione. Pritojnë me lëshu karikën e më orë këtu tamon me bon regjishin që duhet në komunën e Mitrovicës me region. Jo është Mitrovicës, po me region. Krijimin e një databaze gjithëpërfshirëse ka synim ta bëjë edhe Instituti për krimet e kryera gjatë luftës në Kosovë, që është funksionalizuar si institut në nëntor të vitit 2023 e që udhëhiqet nga atë dhehe temi. Qëllimi jonë si institut është që duke i përdorur të gjitha të dhënat ekzistuese edhe të databazat e zhvilluara nga organizatat të ndryshme, qofshin lokale, qofshin ndërkombëtare për këtë çështje, edhe ne të kontribuojmë dhe ta zhvillojmë do të thotë databazën që është më gjithëpërfshirëse dhe që është më e saktë. Komisioni Qeveritar për personat e zhdukur zyrtarisht numëron 1595 personat të pagjetur.